Juristët e rinj do të thyen heshtjen kundër korrupsionit. Kështu ka deklaruar Ministri i Drejtësisë Nasip Naço gjatë ceremonisë së mbylljes së praktikave mësimore 6 mujore të studentëve të Fakultetit të Drejtësisë. Ministri Naço ka pranuar se reforma në drejtësi mbetet një klime ashpër debati me spalve politike, por nënvizon se një nismë e tillë bën të shpresoj se reforma në drejtësi do të jetë e prekshme. Reforma në drejtësi është një proces kompleks, delikat dhe sfidat kryesore të shoqërisë shqiptare që lidhen pashmangshmërisht me shtijet e integrimit në familjen europiane. Prandaj dhe synimi ynë do të jetë forcimi i sundimit të ligjit që do t'i bëjë të sigurta shtigje drejt arritjes së destinacionit final, Europës së zhvilluar që ai shumë ju e meritoni. Kjo mund të arrihet vetëm fal integritetit të atyre që bëjnë drejtësi dhe i shërben asaj vlerat cilat i duan dhe edukuar brezave që në hapat e parë. Aktualisht më shumë se kur, vendi ynë ka nevojë për të rinj dhe të reja si këta që janë sot para nesh të formuar me ideologjinë e panshmërisë dhe të transparencës. Sot ne po evidentojmë deformimet e sistemit që ka sjellë shkelja me dashje e ligjit gjatë këtyre 20 viteve. Ndërsa nesër shpresoj se ju do të jeni miqtë vërtet të së drejtës për t'i dhënë asaj privilegjin që i takon, sepse e drejta është absolute dhe ka nevojë për kontributin tuaj. Në të njëjtën linjë me ministrin Naço ka qenë edhe ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj, i cili është shprehur se brezi i ri juristëve do të jenë fytyra e re e drejtësisë shqiptare.